Ministri i punëve të brendshme të Maqedonisë, Oliver Spasovski, sot u shpërnda uniforma të reja policëve të rinj, të cilët u pranuan nga konkursi i fundit. Spasovski para policëve të rinj tha se si pjesë aktiviteteve të vazhdueshme dhe në përputhje me detyrën kryesore të përmirësimit të kushteve të punës të punonjësve të policisë. Kemi shpërndar uniforma të reja për shokët oficerët tanë më të rinjë, të sa për rekrutuar në polici, nga konkursi i fundit. Bëhet fjalë për blerjen e 1200 uniformave për pjestarët e policisë, të përbërë nga kapela, këmisha, bluza, rypa. Ne takuam një situatë shumë të ketje me pajisjet e punonjësve të policisë, pothuajse një dekadë pa blerje në uniformave. Tani situata ka ndryshuar rënjësisht, duke krijuar para kushtet themelore për funksionimin e duhur dhe të qetë të shërbimit policor në tërsi. Ajo që gjetëm ishte kushte nëntokësore në të cilat punonin policët. Ne ndryshojmë atë situatë të ketje dhe nuk do të ndalemi në përpjekjet tona derisa të krijohet një ambient normal, të mirë dhe funksional për punën e të gjithë punonjësve të policisë, sepse vetëm duke u mundësuar këto kushte fillestare të punës, policia do të jetë në shërbim efikas dhe cilësor për qytetarët, tha Spasovski. Që nga viti 2008, policët në Maqedoni nuk janë pajisur me uniforma të reja dhe si pasoj, gjendja uniformave të tyre është e keqe. Policët kohë pas kohë kanë marrë pjesë me uniform, por asnjëherë pas viti 2008 nuk kanë marrë një uniform të kompletuar. Ishin këto ankesat e sindikatës së policisë.